Jam rikthyer sërish drejt për së drejti në studion ABC Live dhe ndalemi tek zhvillimet e aktualitetit që kanë të bëjnë me fushën e drejtësisë, me dy të penduarit e drejtësisë në fakt, Nureddin Dumani dhe Henri Kogjaj, por do ndalemi tek çështja e shumë e diskutuar me SPAK dhe medias për çështjen e zbardhjes së dosjeve së dëshmive të këtyre dy të penduarve të drejtësisë. Dhe së fundmi SPAK ka dalë me një njoftim ku do dënohet kush zbardh të dhëna të cilat mund të dëmtojnë sekretin hetimor që parashikohet deri në 5 vite burg. Për diskutuar për këtë, me mua në studio janë dy gazetarët Elton Qyno, përshëndetje Elton dhe mirë se vjen. Dhe Gjevari Xhabina, përshëndetje Gjevi, mirë se vjen. Përshëndetje Nora, mirë se vjen. Tani un po e nis me Eltonin, meqenëse Eltoni ka qenë në këtë konflikt, nëse mund ta themi kështu, me SPAK, për çështjen e zbardhjes së detajeve ndoshta që përbëjnë sekretin humor sipas tyre. Nëse mund ta shpjegoj në vija të përgjithshme, për çfarë bëhet fjalë dhe pse ky urdhër nga SPAK? Në fakt bëhet fjalë për një urdhër ndalimi të publikimeve të akteve hetimore për rreth të thënieve që ka treguar Nureddin Dumani, njëri nga bashkëpunëtorët e drejtësisë dhe që ka treguar rreth 100 emra në dëshminë e tij, të cilët padyshim janë emra që janë bërë objekt hetimit nga prokuroria posaçme SPAK dhe që një pjesë prej këtyre emrave ose janë arrestuar ose shpallur në kërkim ose vijohet të hetohet për të gjurmuar prova të tjera me qëllim ndalimin e tyre. Në fakt urdhri mban datën 14 qershor. Unë jam kërkuar nga ana e byrosë kombëtare të hetimit në 14 qershor, por duke qenë se nuk kam pasur dijeni se për çfarë bëshe fjala dhe cila ishte arsyeja që unë duhesha të paraqitesha në BKH, nuk kam shkuar në datën 14 dhe po të njëjtën gjë nuk e kam bërë edhe në datën 15 qershor. Pra më kanë kërkuar sërish në 15 dhe po momenti që të kërkojnë dhe të njoftojnë, nuk të vënë dijeni për arsyeën sepse jo, thjesht nuk më bët në dieni, por më vu në duke që paraqitu në byron kombëtare të hetimi, sepse duhet të procedojmë si pas ligjit. Se për shfar duhet të procedohesh si pas ligjit. Ti besoj, kishe paka shumë një ide se për qfar bëhe fjallë? Një indicje se për qfar bëhe se fjallë, sepse kisha 6 ditë që vijoja raportoja mbi dëshmin e Nureddin Dumanit, të cilat publikoheshin në Ora News, dhe që pa dyshim të gjithë trendin dhe indicjen që unë bloja në mendjen time ishte që ishte pikërisht kjo arsye që ata po më trisin. Tani, dëshmi dhe zbardhja, se çfarë kanë thënë Nureddin Dumani apo bashkëpunëtori tjetër i drejtësisë, janë zbardhur në media gjithësisht. Përse për Elton Qynon nga Ora News pati këtë lloj, do të thonë ku e pan në shkrimin tënd apo në raportimin tënd që ti e ke tejkaluar kompetencat e gazetarit dhe ndoshta ke treguar detaje që mund të dëmtojnë sekretin e tij? Shumë drejt, faktikisht mediat përfshirë dhe mua, por edhe kolegët e tjerë kam publikuar të dhëna nga referimi që kanë dhënë dy bashkëpunëtorë të drejtësisë, Henri Kogjaj për Nureddin Dumani, të cilat kanë qenë të dhëna të përfshira nga ana e prokurorisë posaçme SPAK pikërisht në vendimin e gjykatës që ka vendosur 32 masa sigurimi. Pavarësisht sepse ai vendim, në fund vendimi thuhet që ndalohet publikimi i këtij vendimi në mediat dhe në rritet të tjera sociale, sërish, duke qenë se gama informacionit ishte shumë e gjerë, nuk mundet që SPAK-u t'i drejtoshte çdo gazetari me një urdhër për ndalimin e publikimit të këtij vendimi gjyqësor, ku sigurisht që përmbashin të dhëna sensitive që mund të prishnin edhe hetimin. Por pavarësisht kësaj, përderisa çështja kishte shkuar në gjykatë, SPAK-u me sa duket e ka arsyetuar që në fund fundit ajo është një vendim gjykate dhe nuk mund të ndalohet publikimi i një vendimi gjykate, përderisa merret në emër të Republikës. Por unë kisha arritur që të gjeja dhe dokumentat të tjera dhe thënjet të tjera të Nureddin Dumanit dhe në këto kushte për gati 6 ditë unë kisha vazhduar dhe kisha avancuar me emrat të tjerë dhe me episodet të tjerë të publikimit. Dhe prandaj ata e panë të arsyeshme që në datën 14 të merreshe një urdhër dhe të procedohej se sipas ligjit që ata e quajnë të drejtë, sepse ishte edhe një kod, një nen i posaçëm kodin e procedurës penale 103 fraksion 1-shi që e parashikonte shprehimisht mënyrën se si duhet procedohet në rastet kur media avancon dhe publikon emra apo episode të tjera. Po, njoftim për ty ka qenë në kuadër të një paralajmërimi, sepse apo? Tani unë do ta quaja paralajmërim, por që do ta quaja edhe si një formë jo presion, por si një formë që ndryshe ndoshta ajo është edhe procedurë që SPAK-u duhet ta bëjë në të dilla raste. Ata e mbështesin në listë, sepse ata janë prokurorë, janë hetues dhe padyshim procedojnë edhe në bazë të dispozitave ligjore që ata i njohin shumë mirë në raport me ne. Ndërsa ne njohim, mjafton na bjerë një fabulë në dorë apo një dokument dhe vazhdojmë avancojmë. Besoj që ishte thjesht një si thosh
tregim forcë nga ana e SPAK-ut, që pa dyshim që ndalot ti dhe nga lene të punojmë, sepse me sa mora vesh dhe me sa unë informacion kam që SPAK-u po heton, dhe ma dje sot ka bërë një balafaqim mes Nureddin Dumanit edhe një prej personazheve të tjerë të botës së krimit në Elbasan, si që është Herjon Alibej, sigurisht që është i arestuar, dhe që kam shtypjen se po përgatitet për një val të dytë arrestimesh. Dhe në këto kushte, nuk kanë dashur që të, si thosh, të njihen me pozitën e tyre në raport me thenet e Dumanit, të cilat ata mund të informoheshin nëpërmjet medias apo shkrimeve të mia, dhe në këto kushte thanë që stopo deri në këtë fazë dhe më pas, sepse ne po procedojmë dhe po kryejmë një sër veprimesh, të cilat dashur pa dashur publikimi këtyre të dhënave që ti po bën, po na dëmton edhe avancimin e hetimit apo në gjithjen e provave të tjera. Kur jemi në vazhdim në këtyre diskutimeve dhe se i kemi ndjekur hapasapi edhe ato se çfarë janë zbardhur në media. Gazetari kronikës investigativ në një farë mënyrë është duke bërë punën e tij për zbardhur detaje të tjera në kuadër të këtyre ngjarjeve kriminale. Është faji i gazetarit që po bën punën apo është faji që ka rrjedhje informacioni dhe dekonspirim nga instancat, autoritetet përkatëse të prokurorisë që fakt, i ka rënë në dorë këto lloj dosjesh të dëshmish gazetarëve. Në një farë mënyrë pronar të këtij sekreti hetimor është janë institucionet, është prokuria, policia dhe BKH-ja në këtë rast, pasi këto janë tre institucionet që kanë pasur në dorë dëshmitë e dy të penduarve dhe kryesisht Nureddin Dumanit, pasi ai është edhe personazhi i cili ka më shumë dieni për gjitha. Nuk ka detyrë gazetari që të ruajë sekretin hetimor në momentin që i bie në dorë një dosje e tillë. Tani, SPAK-u duhet ta kërkoj diku tjetër, kam përshtypjen unë se ku ka rrjedhur informacioni, aq më tepër që e kemi një situatë që SPAK-u dhe BKH-ja nuk janë në ditët e tyre më të mira të marrëdhënieve, kanë mos marrëveshje mes tyre dhe sigurisht që kjo mund të përkthehet edhe në një konflikt i cili mund të prodhojë edhe rrjedhën e informacionit, por duke qenë që janë një sër institucionesh, personash të cilët kanë në dorë atë informacion sekret, sigurisht që SPAK-u duhet fokusohet tek këta persona të cilët e kanë nxjerr, këta zyrtar të cilët e kanë nxjerr, se nuk mund t'i vihet faj Eltonit tani që i ra në dorë një dosje të tillë, edhe për më tepër në një situatë të tillë kur dosja çështja e Nureddin Dumanit është çështja më aktuale dhe përbën më interes për gjithë. Ka një far impakti interesi, por edhe kreshërie të qytetarëve. Kështu që Eltoni nuk ka faj në këtë histori, është faj në duhet të SPAK-u duhet ta kërkoj diku tjetër dhe e thash që institucionet që kanë dorë informacionin janë tre, është edhe gjykata këtu, përfshin dhe gjykatën, po gjykata ndoshta kanë dorë atë që i qonë SPAK-u për caktimin e masave të sigurisë, apo edhe për vendosjen të personave në përgjim. Kështu që janë njësër institucionet të cilat SPAK-u duhet të jetoj. Mendoj që gazetarët në këtë histori janë halka e fundit e këtij zinxhiri, pasi ka rrjedhur informacioni nga disa institucione që ka shkuar tek Eltoni, kështu që Eltoni nuk ka detyrimin që ta mbajë. Po, s'ka gjë nxitë më të mirë në këto momente për të frenuar sa do pak ndoshta rrjedhën e këtyre informacioneve duke vënë në punë, në funksion këto kodin 103 i procedurës penale, nën 103 fraksion 1, domethënë duke vënë në zbatim këto në një farë mënyrë i step. Ka qenë gazetarët SPAK-u ka qenë i detyruar të shkojë drejt këtij urdhri. Unë mendoj që gazetarët e kanë fituar luftën e tyre me SPAK-un për të marrë informacionin dhe rasti Eltonit e tregon këtë. Unë mendoj që SPAK-u ka qenë i detyruar për të frenuar më shumë rrjedhjen e informacionit, për mos dalë në publik ato informacione të cilat mund të ndikojnë tek hetimi. Edhe kjo mendoj që ka qenë arsyeja pse SPAK-u ka thritur Eltonin në një farë mënyrë edhe për t'i bërë një lloj detyrimi që dëgjoj, mos vazhdo më sepse nëse ti vazhdon të nxjerrësh emra apo fabula nga dëshmia e Nureddin Dumanit, atëherë kjo do të përkthejë në një lloj dështimi edhe për hetimin, pasi dihet që çështjet të tilla janë shumë sensitive dhe mund të kenë një lloj impakti tek ngjarje që ka qenë pjesë, por nuk ka qenë ai ekzekutori po, i shumë ngjarje. Sa mund t'i besojmë realisht dëshmisë së Dumanit për këtë çështje? Këtu është pastaj çështja e SPAK-ut nëse do arriti provoj këto ngjarje që Dumani i thotë që ka DNI, ka marrë pjesë, por nuk i ka vrarë ai. Këtu duhet pastaj hyn në SPAK-u nëse duhet t'i provoj ose e ka të mundur t'i provoj shkencërisht, pasi kemi
disa të penduar, që thuaj se të gjithë dëshmitë e tyre lidhen, ka një lloj koordinimi mes tyre, por mungojnë edhe provat shkencore. Nga ajo që unë kam lexuar të paktën nga kërkesa për caktim masës sigurie, një farë provueshmërie, mendoj që provueshmëria shkencore mund të jetë ngjarja e Durrësit, ku është vrarë Fatmira Deda. Kështu që aty mund të lidhet edhe me prova. Pastaj tek ngjarje të tjera, thuaj se Dumani i tregon thuaj se si që ka ndodhur, por në gjitha thot që unë nuk ka marrë pjesë këtu, legët i ka marrë Talo Qela. Nga dëshmit, Gjevi, me që se më përmënde vrasjen e të ndjerës Fatmira Deda, Dumani ka treguar që janë hedhur armët një kanal në zonën e plepave, në Durrë, do më thënë, nëse kjo edhe për shkak të kohës, ka shkuar, ketë DNI, nëse ka shkuar policia, për të parë në vendjarë, nëse është gjetur diçka. Nuk e kam të... Për armët kur fletë për vrasjen e vlezërve Haxhia, sepse... Ajo, pa jo është njarë... Tek rasti i... Se përhymë dani në detaje, tek rasti i zonjës që ju përmendin, tek Fatmira Deda, ai nuk tregon për hedhjen e armëve, sepse armët i ka hedhur vetë ky në një kanal, por ngjarja për shkak se është shumë e vjetër, ka 12 vite. Nuk mund të gjenet arma pas gati 12 vite. 12 vite apo më shumë. Sepse Fatmira nuk është ekzekutuar me armë, po është ekzekutuar me thik nga Talo Qela, si pas dëshmisë... Por ai tregon për një moment të dytë, për sa i përket armës, sepse flet për vrasjen e dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia. Dhe tregon që unë i thash Klevisi që t'i vinte dhe të shkonte t'i hithe armët në një liqen, me qëllim për që të mos gjeneshin, por Klevisi, me sa duket, ka qenë në kushtet e emocionalitetit dhe frikës të mos kapet si nga policia, nuk i ka hedhur në liqen, po i ka hedhur në një kanal, të cilat më pas armët janë gjetur, dhe pa dyshim që ka qenë armët janë gjetur nga policia? Klevisi janë që i ka policia, por nga dëshmia e Klevisit. Që a i ka treguar episode që edhe i ka kryer vet, por edhe si ka kryer vet. Pra i ka episode të cilat i ka thithur nga palë të treta. Pra i ka dëgjuar nga palë të treta në për tavolina, në për vendet tjera, dhe pa dyshim që i ka referuar dhe në prokurori. Sepse më mund të tregoj edhe një rast tjetër, që për mua më duket rasti çuditshëm, nuk e di se si prokuroria do arrijë që ta vërtetoj të gjithë të skemë. A i tregon një moment kur flet për vrasjen e djalit të Fatmirës, Elton Dedaj. Dhe, jo s'ka qenë vetë aty. A i s'ka qenë vetë aty, por a i tregon gjare nga ti pas 9 apo 10 vitesh. Dhe thotë, unë kam qenë në një prezencë me Festim Qolin, që ne i thrisni Festa, dhe me Henrik Hoxhajn. Dhe aty në këtë moment, në tavolinë, ne pimin kokainë dhe pimin alkohol. Pra këta ishim bërë tapë me madhë edhe me alkohol. Dhe thënë, si mund të mbaj mend ai në efektin e lëndëve narkotike po për... Pra, ata tregojnë ngjarjen njëri me tjetrin dhe ky vetë pranon që ne po bëmi muhabet dhe po mbureshim me njëri tjetrin se kush kishte bërë ngjarjen. Dhe në këto kushte thot, atje un kam dëgjuar që Festimi më tha që un kam vrarë Elton Dedaj. Kam përshtypjen pra, se nuk e ka Elton, mos gaboj unë. Duket se Elton e ka. Pra, Elton, që në këto moment ai tregon vetëm një episod të asaj bisede që kam bërë teksa pinin mallë dhe teksa pinin alkol, por nuk tregon çuditërisht bisedat që kam bërë të tjera, se këta po bënin një bisedë që po mbureshin me njëri tjetrin kush kishte bërë më shumë vrasje, ë? Dhe ai në këtë moment, në këtë episod ai tregon vetëm një ngjarje siç ishte vrasja e Elton Dedaj nga Kavaja në zonën që ekzekutim që është bërë në zonën e shkemit të Kavajës, mos ka bërë. E kuptoj. Gjevi, e gjithë kjo histori, nëse vijon të zbardhet me këtë intensitet në media, do të vijoj të pak të më për... Se rrë që kemi operacionet më da, ndoshta nga SPAK, apo nga RENEA, apo nuk e di se qëfar, ndodhë dekonspirimi rrjetë e informacionet dhe bëjë që këta personat për shumë që janë shpallur në kërkim, nëse bënd të ditur e mërë mbi e mërë nga media të tyre i e papsirë që të vizin... E kam thënë dhe tjetër, po ndoshta ja vlenë për sëritet që problemi operacioneve të mëdha të SPAK-ut është pikërisht marrja vesh e tyre para se të ndodhin. Edhe kujtoj arrestimi Lefter Kokës, gjithë dije që do arrestoj për para se të ndodhë arrestimin a SPAK-u, ashtu dhe Alqi Blago, por edhe shpalja e Nureddin Dumanit, bashkëpunëtor të drejtësisë, dije për para se sa SPAK-u të merrte këtë vendim ose t'ja afronte Nureddin Dumanit këtë kërkesë. Kështu që ky është problemi i operacioneve të SPAK-ut, që dikush ose disa institucione të cilat kanë informacion për operacione të cilat SPAK-u është duke jetuar ose do t'i zhvillojë në ditët që do të vinë,
pa dashje del në media, por pa dashje ndoshta mund ndodhi vetëm një herë, por kemi disa operacione të tilla të cilat janë kanë dalë në media para se të ndodhin. Kështu që SPAK-u duhet rregulloj një gjë, duhet ta rregulloj këtë gjë. Ndoshta është era, ndoshta ky është momenti që SPAK-u kur ka dhënë një urdhër të tillë ta ketë seriozisht edhe të jetojë edhe ndoshta të nxjerrë para drejtësisë ata persona të cilët e kanë nxjerrë këtë informacion, se e thash nuk është faji Eltonit, Eltoni është i fundit në këtë historinë e nxjerrjes së informacionit. Eltoni nuk e ka detyrë ta ruaj sekretin hetimor, janë një sër institucionesh që duhet ta ruajnë. Ndoshta e thash SPAK-u dhe BKH-ja nuk janë në ditët e tyre më të mira të marrëdhënieve, çka kjo sjell edhe pasoja të cilat ne sot diskutojmë nëpër studio se kush e nxori dëshminë e Dumanit dhe çfarë duhet bëj SPAK-u që mos publikohet më. Kështu që momentin që kjo dëshmi ka dal, nesër do ta bëj këtë dëshmi një tjetër kolegi Eltonit ose edhe në rastin konkret un, Eltoni do detyrohet të shkruajë sërish për këtë histori, kështu që nuk zgjidhet kështu kjo histori. Zgjidhet duke bërë shembull një person i cili e ka nxjerr këtë informacion. Edhe pastaj për të hetuar dhe më vonë, për të hetuar dhe më tej se cili ishte interesi që u dekonspirohen këto tilla operacione. Kur flasim për operacione të mëdha ose ngjarje të tilla që kanë edhe një interes publik, po është nga ana tjetër rrezikojmë për nxjerrjen e sekretit të hetimor. Ka pasur raste për shkakun që SPAK ka dënuar dikë për nxjerrje të informacione, ka raste dënimesh? Me çfarë kujtoj unë jo, nuk më vjen një. Apo i mbajnë sekrete këto pjesë? Nisin hetime pafund në të tilla raste, thuajse për çfarë Qa do lloj hetimi që ne kemi bërë lajm një ditë më pas, SPAK-u ka nisur apo prokuroria e Tiranës ka nisur një hetim i cili nuk është përfunduar asnjëherë, hetim për dekonspirim, them, kështu që. Shiko, ajo vepra penale që është siç është nxjerrja e sekretit hetimor nuk është vepër penale që ndiqet nga SPAK-u. Pavarësisht se ata e nisin hetimin për ta konkluduar dhe për të krijuar një si thosh një tendencë të informacionit të tyre se nga mund të kenë dalë kjo dëshmi apo nga mund të kenë dalë to akte, në fund ata edhe sikur të konkludojnë që e kanë nxjerrë Eltoni apo e kanë nxjerrë Xhevi dy punonjës të SPAK-ut apo të gjykatës, pavarësisht kësaj, ata më pas ja përcjellin prokurorisë së rrethit që është prokuroria e Tiranës, sepse vetë ata nuk janë si institucion që të hetojnë nxjerrjen e sekretit të timor. A e kuptoj. Elton Qyna, shumë faleminderit që ishe me mua në studio. Xheveri Xhabina, faleminderit gjithashtu edhe për gëzime për punën tuaj si gazetar. Aq më pak kur kemi të bëjmë me këto çështje. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.